35 vitet fundit, që nga përfundimi i epokës Reagan dhe Thatcher, dy konservatorëve të pastër, presidentit amerikan dhe kryeministres britanisë madhe, janë të rëndësishme jo vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë zgjedhje të rëndësishme për gjithë botën. Për vetë faktin, sepse në këto vitet e fundit kemi pasur një regres të madh botëror, përsa i përket përplasjeve të mëdha midis të majtës ekstreme dhe të djathtës. Fakisisht, bota duket sikur ka kaluar një krizë shumë të madhe nga një luftë botërore e tretë, megjithëse kjo nuk ka qenë luftë konvencionale, pra një luftë jo konvencionale, pra jo një luftë drejt për drejt, megjithëse ka pasur luftime të armatosura në shumë në disa vende të botës. Përsëri duket kjo luftë, unë them që është një përplasje e madhe dy botësh. Në këto 35 vite të fundit kemi pasur, përveç kuptohet që nga rënja e komunizmit, që ka qenë rënja e një epoke, mendoj që bota ka kaluar ka shkarë në një ndritim të që ishte i paparashikueshëm shumë vite më parë. Liberalizmi klasik tashmë është mbytur nga në një farë mënyrë nga dhe izoluar në një cep nga një rrymë tjetër shumë rrezikshme progresiste, e cila ka kërkuar gjithmonë dhe ka synuar që të ngrenjë, që të lindë një të ngrenjë rend të ri botëror. Dhe ky rend i ri botëror fatkeqësisht i cili është lançuar nga këto forca progresiste të majta të mbështetura nga oligarki të ndryshme, nga fondacione, ashtu si që është fondacioni Soros, apo si që është Davos i vetë, apo si që janë korporatat e mëdha, të cilat janë të bashkuar të shmon me politikën, dhe kanë kapur mediat, kanë kapur drejtësin në shumë vend të botës, dhe në këtë mënyrë kjo është krijuar si një qarkull i mbyllur dhe duke si kur nuk ishte shpresë. Ka pasur një thjesht shpresë në vitin 2015 me Brexitin, pra me daljen e Britanisë Madhe me botën plebishitare të popullit Britanisë Madhe për të dalë nga Bashkimi Evropian, për të kërkuar sovranitetin e vet, për të rikthyer sovranitetin, mund të them. Dhe më pas ka qenë 2016 fitoria e presidentit Trump me mangën e tij Make America Great Again, ta bëjmë Amerikën të madhe siç ka qenë më parë. Por kjo nuk zgjati shumë kohë, sepse në vitin 2020, zgjedhjet e kaluara, presidenti Trump humbi, pavarësisht që ka pasur shumë ankesa në gjykatë amerikane, dhe kudo tjetër që një pjesë e zgjedhjeve apo në disa shtete ato zgjedhje ishin të manipuluara, përsëri gjithsesi në 21 janar të vitit 2021, Shtetet e Bashkuara të Amerikës patën një president të ri që ishte presidenti Biden. Në këto 4 vitet e fundit kemi pasur një rrëshqitje të madhe të vlerave demokratike në shumë vende të botës. Këtu nuk mund të le pa përmendur në asnjë mënyrë Shqipërinë, e cila ka 12 vite që është në tundrën e këtij sekti progresist, majtist, të drejtuar nga të lobuar nga fondacioni Soros. Por në të njëjtën kohë i vën në panë në këtë vend, i vën në lëvizje në këtë vend nga biri i tij shpirtëror, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Por nuk është vetëm kjo. Kosova ka qenë një nga ato vende të cilat nuk ka parë asnjë përmirësim në këto 4 vite të fundit, pavarësisht negociatave të pafundme, ka një status quo. Pra, Ballkani në përgjithësi ka një ngecje në të gjitha zhvillimet, madje mund të them pare mirë, ngecje për sa i përket Kosovës, por ka regres në vlerat e veta demokratike me një vend si Shqipëria, me një vend si Serbia, të cilët kanë shkitur në rëshkitur drejt autokracisë së plotë. Po kështu kemi parë luftën në Ukrainë, e cila vazhdon ende, agresioni rus në Ukrainë. Kemi parë tërheqjen e trupave amerikan nga Afganistani, një tërheqje tragjike përsa i përket popullit afgan dhe ashtu si shton dhe analistët amerikan, lënien e triliona dollarëve amerikan armatime në Afganistan pas largimit trupave amerikan, përgjakjen e Afganistanit, por edhe më tej duke filluar nga 7 tetori vitit të kaluar agresionin e rëndë dhe terrorin në Izrael me
nga Hamasi me rëmbimin e mjaft të rinjve me mjaft të Izraelit, vetëm më pas luftën e përgjithshme midis Izraelit dhe Palestinës, ose më mirë duhet ta them Izraelit dhe Hamasit. Kemi një përshkallëzim të situatës në detin e Kinës, ku Kina vazhdon avancimin e saj ushtarak drejt Tajvanit në çdo kohë. Kemi pasur probleme mjaft të rënda në lindjen e mesme, përsa i përket Jemenit, ndërhyrjes Jemenit dhe forcave terroriste të Huthit drejt luftanieve amerikane apo në gjirin e Hormuzit, që ka ndaluar edhe të tin botërore për një farë kohë. Ashtu siç kemi pasur edhe përkeqësim të kushteve në Afrikë, apo dhe një përkeqësim të situatës politike dhe demokratike edhe në vende të tjera të cilat kanë qenë demokraci të mirë fillta. Zgjedhjet e fundit në Parlamentin Europian treguan që djathta fitoi, megjithatë përsëri kemi një qeverisje në Bruksel e cila u orientua drejt një bashkëpunimi dhe koalicioni të EPP-s të djathtës, së qendrës së djathtë me të majtën me socialistët dhe me të gjelbrit në të një të në kohë. Ashtu si që ka pasur edhe një fitore në heshtje të forcave nacionaliste dhe forcave të djathta në disa vëndet e Europës, duke përfshirë këtu fillimisht Francën në raundin e partë të zgjedhjeve, por edhe në vëndet të tjera si që ka qënë Holanda dhe Motej. Pra, përveç të tjerave, pra përveç kësaj rënje demokratike të demokracive në shumë vende të botës, apo të vlerave demokratike në shumë përkeqësime të vlerave demokratike në shumë vende të botës, në luftrave botërore, natyrisht kemi pasur një situatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur kandidati për president, presidenti Trump, ka dalë përpara drejtësisë amerikane. Dhe gjitha kjo e bërë në emrin e politikës, faktikisht është akuzuar për shumë çështje dhe më pas ai u dënua, por një dënim i cili nuk është zbatuar ende dhe pritet që të merret një vendim nga gjykata e New Yorkut dikurreth mesit apo fundjavës së tretë të nëntorit për këtë. E gjitha kjo quhet lawfare, që është në një farë mënyre përdorja e drejtësisë për kundërshtarët politik, dhe ne shqiptarët jemi shumë të njohur me këtë fenomen, duke pasur parasysh që lideri i opozitës shqiptare ka rreth 11 muaj i burgosur politik në shtëpinë e tij, ish presidenti i Republikës së Shqipërisë, në një akt terrorist është marrë dhunshëm nga makina dhe është burgosur. Dhe të gjitha këto janë bërë në emër drejtësia i bën në një farë mënyrë, apo politika i bën në emër të drejtësisë dhe drejtësia i bën në emër të politikës. Pra, kemi një rënje të madhe të demokracisë në shumë vende të botës dhe ngritje të autokracive, sidomos në rajonin e Ballkanit. Dhe kjo e gjitha, zoti Paruca, vjen për arsye sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës natyrisht kanë një zhvendosje nga aksi apo një polarizim shumë të madh midis palëve të majtës dhe të djathtës amerikane, dhe kjo natyrisht krijon zhvillime tektonike, mund të them, në të gjithë vendet e botës. Për këtë arsye, unë mendoj që këto zgjedhje janë zgjedhje epokale dhe do të shënojnë, mendoj unë, një epokë të re të zhvillimit të gjeopolitikës botërore. Sa mendoni ju, zonja Harxhi, që do të jetë ndikimi, sa do të ndjehet deri në rajonin ton apo në vendin ton? Se për shembull ju përmendët ardhjen në pushtet asaj që e quani